Degale de kësë në Ferizaj në strukturën e saj të re nuk i ka shumë emrat të moqëm të kësaj partije. Përveç në nënkryetuarve Faj Grainca e Faruguri, në kryesin e LDK-së këtushme mungojnë edhe shumë emrat të tjerë, të cilët deri më tani ishin në strukturat të larta të këti subjekti. Kryetuari i rizgjedhur, Muharrem Sfarqa, tha se si as njëherë më parë, kryesia degës e LDK-së përbëhet me antarë të rinjë edhe me moshë. Ndërkaq, ai e mohoi se ka pasur hakmarje për figurat e vjetra të LDK-së për shkakun që ishin mbështetës publik të kandidatit tjetër për kryetar partije. Kush dëshiron me kontribu për lidhjen demokratike nuk do të thotë që të jetë në strukturë, sepse strukturën e përbëjnë një numër i vogël i njerëzve, kryesinë e përbëjnë 21 anëtar, të përfshi edhe kryetarin, mesin e cilëve janë edhe përfaqësuesit e dy forumeve, dy kryetare të forumeve me këtë rast, edhe kryetarja e forumit gruas dhe kryetarja e forumit të rinisë, të cilat janë me automatizëm anëtare të kryesisë së degës, dhe pas këtyre dhe kryetarit janë edhe 18 anëtar të kryesisë, dhe është pak e rëndë dhe e vështirë që secili që dëshiroj të kontribuojë për shembull që të jetë në kryesi ose në ndonjë strukturë të degës. LDK-ja në tërë politikën e saj nuk ka bërë asnjëherë gjatë historisë ekzistimit të LDK-s në tërë Kosovën, po edhe në komunën e Ferizaj, politika të ashtu quajtura hakmarrëse. Për shkak se vazhdon të mbetet e hapur, vazhdon të jetë zëri qytetar, pavarësisht që dikush për shembull në fund të një mandati të përfunduar nuk e sheh më veten në fillim të një mandati të ri. Sepse siç është bota relative, dihet që s'ka asgjë absolute, një ditë edhe ne pas një mandati tjetër nuk do të jemi. Në kryesinë e LDK-s nuk janë përfshirë edhe disa emra të grupit të anëtarëve të kuvendit komunal nga radhët e LDK-s. Edhe këto, ata që nuk e votuan Sfarqën për kryetar, nuk u bën pjesë e kryesisë. Se sa do të jetë unik grupi parlamentar në bërjen e opozitës, kjo pritet të shihet. Anëtari i kuvendit Balton Dërguti, i cili e kishte përkrahur me vot Sahit Krasniqin, tha se pavarësisht që i parapëlqyeri i tij nuk fitoi, në rolin asambleistit do të sillet si më parë. Ne që jemi anash kryesisë do të vazhdojmë të jemi pjesë e lidhjes demokratike të Kosovës dhe do të mbrojmë konceptin e vlerave të LDK-s si jashtë kryesisë, si në kuvend, si kudo që jemi. Ne jemi pjesë e grupit parlamentar dhe gjitha vendimet që do t'i marrim së bashku, jo do të pse thot një individ, po do të marrim bashkarisht grupe vendimet që do t'i kemi në kuvend, do thot do t'jemi me vendim përbashkët. Sepse në mbledhjen e fundit ndodhi e kundërta. Po, gjithsesi, do thot në mbledhjen e fundit nuk kemi qenë të marrur mesh, ka vendosur një individ dhe nuk e kemi braktis seancën. Do thot sa që kemi marrë vendim së bashku në grup parlamentar, do thot ne kemi respektuar vendimin, ndërsa seancën e fundit nuk ka qenë vendim i grupit parlamentar dhe nuk është respektuar. Gjithsesi, kjo nuk do thot që nga një herë mos t'ju njët të drejta e një antarit kuvendit grupit parlamentare dhe për një mendim ndryshe. Po, gjithsesi që nuk e dëmëtën mendimin e elektoratit LDK-s. Përveç mendime ka, mundë me bëllë në herë pas edhe votë ndryshe? Po, mundët edhe ka ndodhë, për shambull, edhe në proceset e kalume që një deputet ka vendosë, ka votu ndryshe. Kjo nuk do të thotë që t'ju mohohet autonomia një delegati, po, gjithsesi shumica vendime mirë me vendin përbashkët. E për ata që nuk i përfilin vendimet e brendshme të partisë, sipas kryetarit Sfarqa, do të ketë ndëshkime. Më shumë se LDK-n ata mund ta rrezikojnë veten, për shkak se janë produkti LDK-s dhe nuk kanë shkuar në kuvend me votën e tyre personale, sepse nuk kanë qenë kandidat të pavarur, por janë veshur me votë nga petku i LDK-s. Dhe mendoj që kanë obligim që të sillen konform kërkesave të LDK-s. Çdo sjellje tjetër nënkupton prirje për vendime personale, të cilat unë besoj që nuk do të jenë pranueshme sado që delegatët kushtimisht e kanë edhe të drejtën personale në vendimmarrje, nëse ata gjykojnë ashtu, por për vendime paraprake, vendimet e grupit parlamentar të LDK-s, konform konsultimeve me kryesinë e degës,
Në bazë të statutit të partisë janë të obligueshme që të zbatohen. Ndryshe, kryetari i rizgjedhur i LDK-s në Verizaj Muharrem Sfarça paralajmëroi se tani pas përfundimit të zgjedhjeve në parti, dega aktueshme e LDK-s do të angazhohet maksimalisht në bërjen e opozitës konstruktive, që sipas tij, me vëmendje të shtuar, do të përcillen të gjitha vendimet dhe punët që po kryhen nga qeverisja lokale PDK-s.